Spari, një minut heshtje për Edmond Spahn, që ra në fushbetejën e Komisionit të Etikës si një revolucionar i vërtet. Respekt për veprën e ti, i pa lodhur dhe keqardhje, se nuk i kuptoni metafora, s'ke qaj bën, dhe keqardhje që trashgimia e ti e bilbilfryrjes nuk u trashëgua te ju. Ju lutem, ai ishte pa diskutim më i guximshëm dhe me më shumë vlerë se ju së bashku dhe do jetë gjithmonë në zemra tona deri pas 20 ditve kur do ta kemi sërish këtu bashkë me ju për revolucionin e radhës. Në pamundësi për të gjetur një kauz, ju po e kërkoni kauzën aty ku nuk është dhe nuk ka si tjetë. Ju lutem përmbani procedurën, zonja Spiropali. Nuk ka akuzë, por ju mund të gjeni edhe një herë si akuzë dëshpërimin tuaj. Ju e akuzoni si denoncues të Zotit Basha, ndërkohë që ju qetësohu Albana, qetësohu. Qetësohu. Ju lutem përmbajuni procedurën. Jeni në gjallë, jeni në jetë, jeni në dritë të vërtetë, qetësohu. A mund të flas kryetare? Lutem. Lutem. Faleminderit. E akuzoni si denoncues, ndërkohë që jeni ju ata që e keni shpallu Lulzim Bashën tradhtar të blerë me rubla dhe të shitur Partinë Demokratike. Ju në fjalët tuaja, qetësohu, ju në fjalët tuaja për procedurë, që vetëm procedurë nuk është, kërkoni të mbroni Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga Edi Rama dhe nga Shqipëria. Ndërkohë të gjithë Shqipëria e di që ju jeni non grata. Jo ju, jo. Ai, ju jeni thjesht ndihmës, asistent, bodyguard të non gratës. Dhe ky është mjerimi juaj. Dhe keqardhje për katandisje. Zonja Spiropali, ju lutem tani, kjo nuk është procedurë. Në mokim të kësaj foltoreje. Ju lutem mbylleni. Dhe nuk ka si tjetër për procedurë, përderisa të gjithë ata që e marrin fjalën do ja ndërpresin të gjitha ato që nuk i referohen. Por e marrin për të bllokuar këtë seancë dhe rendin e ditës. Dhe sigurisht që kjo është vetëm një parathënie, një alibi për humbjen e radhës në 14 maj, këtë e dim shumë mirë, por nuk u zgjidhim sot këtu, nuk u zgjidhim dot. As për procedurë, as për replik, mund t'u zgjidhim vetëm në 14 maj, kur të kuptoni se humbja do jetë çlirimi juaj. Faleminderit.